Më dorësi e mirë. Sigurisht që më gjaqun në këtë periudhë. Mirë. Hë? Pas më ndryshë. Se pandemija në Palo kryu në qa probleme. Po tani janë ndërgjithsu dhe institucionit. Tani kemi filluar me institucionet, që jeni pikë në tonë e dur për të bërë një thirrje për gjithë institucionet që mos na tregonin diferencë. Duhet ta mësojnë që durimi i gjakut nuk përbën rrezikshmëri. Përkundrazi. I bën shumë mirë trupit, kështu që ne të duhet dimë shumë mirë se kjo do ta. Sa herë ma ke pirë gjakun? Çfarë vite kam pirë? Në bashki nuk e di se sa herë. Çdo vite kemi bërë. Po. Tani është rada e institucioneve. Deri tani kanë qenë student. Kështu që tani kam nevojë shumë për institucionet. Po bën mirë gjithë, përveç atyre që kanë, përveç atyre që kanë problem, më të tjerë, por gjithë tjerët ju bën mirë. Çfarë vite kemi bërë në bashki? Sa filluat ju? Dy herë në ditë e kemi bërë në bashki. Në fakt të ditë kam bërë një çanta që të kryq që ka bërë që çdo ditë të mos ketë, me fjalë të ketë durim e gjakut. Çdo ditë 360 dhe kemi realizuar atë objektivin ton. Këtë do ta marrësh ti përsipër ta organizosh. Ne jemi në krye të punës për fëmijët dhe për një, për të fëmijët e shkresoria, se janë fëmijët e lesemik që kanë nevoj. Dhe puna është vetëm për ti sqaru njerëzit që kjo bën mirë për shëndetin e atyre që japin gjakun, se nuk e di. Që ti ri... Që lizë mirë, plus të analizat që jep shteti, nuk janë të shkëlqyera, nuk bëhen asë një vënd tjetër, analizat që bën shteti, e janë të shkëlqyera, janë shumë më të mirë, shumë të detajuara, që gjaku të shkojnë, në trupin e që du tjetë super i detajuar, që kjo është një e mrekulli që çdo kush e përfiton falas për te. Të majtët jemi ne. Cila tjetë majtë? E majta jep gjaku. Kemi që shkëtë e shtë me që djetë orë në të kush.